Rali Demën dhe Danladin. Bon pasim. Xhakaj, pasim i prapës për Fernando, duhet të shpejtësisë me Muriel. Ndërhyn Muriel, diçka rregull në atë ndërhyrje të qendër. Është shkurtaj brenda zonës, ajo ndërhyrje vetëm goditje nga këndi. Diçka rregull në ndërhyrje të Liqenor i ardhur këtë sezon 27 vjeçar. Muriel. Kesak Zani me të pasim, shohim lëvizjen e Helio për të top. Si shpejt Vlonjatët me Allmuçën, arkimi i tij në shtyllën tjetër, kjo goditje me kokë dhe çfarë mundësie e gjuajti ai top nga Muriel. Shumë i shpejtë është Ismaili. Zhvendoset në qendër me pas i e kishte. Plani. Muriel. Avancon braziliani, ka hapësirë. Ky top i gjatë. Grau tjetër pas të sa. Jetë në harkimin zonë Muriel. Topit. Arkimi gjatë i tij në zonë, nuk ka arrin dot Krasniqi pasi është Muriel i cili e largon me kokë. Stafa Olivera lëviz mirë ndaj dy lojtarëve, avancon Olivera. 3 kundër 3 dhe këtu është topin përpara. Ishte Tire Meme në krahun e majtë, tentuin një kundër një me Muriel. Kthehen të gjithë lojtarët pozicional për të kërkuar aksionin e flamurtarit. I harkuar nga ana e Wilson Lilës dhe Dan Ladic, i cili insistoi deri në fund, por shohim tashmë këtë aksion Memu në krahun e djathtë dhe mbyllet. Muriel. Tek Dabo. Merr topin Dabo, krijon hapësirë. Vjen arkimi Tokazi dhe largohet i top nga Muriel. Kurtaj, Beqaj, dhe Beqaj, tjetër harkim, edhe një tjetër i pakalueshëm Muriel. Rezultat, ato që Burreli do të kërkojë të mbrojë. Një harkim i Trashit. Ndërhyn Vjen në harkimin drejt zonës. Grushton portieri Dreshaj. Pasim shkurt tek Hoti, vjen arkim në qendër, largohet. Me top nga Diawara dhe kjo Muriel. Pra, me mbrojtjen më të mirë të kampionatit, me vetëm dy gola të pësuar. Shumë të duhe shpejtësie, ishte Luqja. Vetëm për tek Spahiu, vrapon sulmuesi Bezos, por daljet nga Muriel. Ladi, Zguro, çon topin përpara, Pius, e mban topin Pius, ja merr pa faull Muriel. Në e 22 ka qenë thuajse spektator me Pogradecin që është munduar të ruajë mirë balancën në fushën e lojës, shohim tashmë këtë. vjen krosimi, largon aty Muriel. Pak në këto minutat e Burelit, ka marrë Kokë Rossi ka humbur topin e Bureli me Diawara. Muriel. Gjore. Vismira Muça, vjen krosimi. Muriel ndërhyn. Me Nis Pjeshka shumë tashmë të zgjidhjet e ekipit të Flamurtarit që lëvizjen e Menës e këtu bllokohet nga Muriel. Shohim tashmë këtë mundësi për ekipin e Besës, ky arkim është shtyllën e parë në rrëmujë. E bën lojtarët Beqaj te Pjeshka, mjaft mirë për Beqaj. Ka kontroll, Beqaj vjen krosimi. Rrit Muriel me kokë, pozicionon për Beqaj një gjë tjetër, edhe një tjetër, Erak Marku. Një pasim drejt Fernandos, Muriel ndërhyn sërish. Shkon pasim drejt edhe Diawara, Asa, gjen të lirë Meme edhe një herë tek Pasimi të gjen pas në një zonë të sigurt, aty ku luan qendër mbrojtësi Muriel. Muriel. Dhe Gjona. Vijon me forca të shumta për të barazuar rezultatin dhe tentativa e Spahiu që bllokon. Muriel, Fernando e mban topin, lëviz mirë gjithë Fernando provon krosimin. Diçka të tillë Dajan Shehi. Muriel. Ja dhe nuk shbalancohet në mbrojtje ekipi i Burelit që vijon me forca të shumta. Por për pasim për Vasil Shkurtaj. Edhe një herë tjetër Albi Alla. Luan pas tek Bolan, është mirë fundit. Çon topin përpara. Po Shafi nuk arrin dot të. Topi gjatë Ivanit në